Qeveria gjermane letër parlamentit vendos një prohapje së negociatave me Shqipërinë, dy kushtet për Tiranën zyrtare, drejtësia dhe reforma zgjedhore. Rama dhe Velia i prezantojnë çmimin për sheshin Skënderbej. Vepra është fryti i një vizioni modern që e bëri një hapësirë për qytetarët dhe që shtoi turistët. Firmosëm në fund lehtësirat për skafet dhe jahtet në portet e shqiptare. Pronarët e mjeteve lundruese nuk do të sorollaten më në porte sa herë do të dalin në det. Policia e Lezhës zbulon 6 mina me telekomandë dhe arreston një 40 vjeçar nga Tirana, dyshohet se ishin porositur nga grupet kriminale në kryeqytet. Të nderuar zonja dhe zotërinj, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Bundestagu gjerman ka marrë një letër nga qeveria ku i kërkohet të vendos prohapje së negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Dokumenti firmosur nga sekretari i shtetit për Europën Mikael Roth bën të qartë se qeveria do të vendosë si kusht për Tiranën zyrtare zbatimin e plot reformës në drejtësi dhe reformën elektorale. Qeveria gjermane pritet të vendosë kushte për një çelje të mundshme të negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Në një letër që e posedon e përditshme gjermane Tagesspiegel, sekretari i shtetit për Europën Mikael Roth i drejtohet kreut të parlamentit Wolfgang Schäuble, ku i kërkon parlamentit të vendosë javën e ardhshme që të japë pëlqimin për Shqipërinë dhe Maqedoninë. Në letër nënvizohet se zbatimi i reformës në drejtësi do të jetë kusht shtesë për Tiranën zyrtare, shtoktu dhe një ligj të ri zgjedhor ose mbylljen e reformës aktuale zgjedhore, i cili është kushti që qeveria gjermane pritet i vendosë Shqipërisë. Sipas gazetës gjermane, këto kushte të vendosura nga qeveria mund t'i hapin rrugën miratimit nga parlamenti të votimit pro për Shqipërinë dhe në të njëjtën kohë shihet dhe si një lëvizje për ata që vijojnë të jenë ende skeptik për këtë vendim. Sipas gazetës Tagesspiegel, në letrën e Roth theksohet se nga këndvështrimi i qeverisë gjermane, negociatat duhen hapur për faktin se bilanci deri tanishëm i reformave të Shqipërisë flet për çeljen e negociatave të antarësimit. Por nga ana tjetër, eksperti i opozitës për Europën Lindore, Manuel Zarazin, citohet nga gazeta duke sulmuar qeverinë. Sipas tij, kushtet shtesë për Shqipërinë janë të panevojshme dhe nuk kanë lidhje me situatën e këtij vendi. Eksperti i Partisë së Gjelbër thekson se këto kushte shtesë për Shqipërinë tregojnë përplasjet në koalicionin dhe se Gjermania në këtë mënyrë po shpërdoron mundësinë të çojë një sinjal të qartë të besueshmërisë dhe aftësisë europiane. Në ceremoninë e prezantimit të çmimit për sheshin Skënderbej, kryeministri Rama tha se kjo hapësirë i përket të gjithë qytetarëve. Rilindja urbane sipas tij nuk është çështje zbukurimesh, por zhvillimi ekonomik dhe social. Ndërsa kryebashkiaku Velia i premtoi se pas disa vitesh do të ketë një tjetër çmim, këtë radhë për teatrin e ri kombëtar. Çmimi Europian dhënë në Barcelonë për sheshin Skënderbej, si hapësirë publike urbane e vitit 2018, është përgjigje më e mirë ndaj të gjithë atyre që jo vetëm e kundërshtuan ndërtimin e tij, por edhe hodhën akuzë ndaj ideuzëve. Kryeministri Edi Rama tha se akuzat u vërtetuan falso, ashtu si kundër i gjithë debati i sotëm për ngritjen e kampeve të refugjatëve në Shqipëri. Sipas cilëve, projekti ishte një projekt kriminal i bazuar tek ethet e një fitimi marrëmendës për shkak se sheshi nuk do të ishte asgjë tjetër, vetëm një zonë aktivitetesh ekonomike të atyre që do të përfitonin nga pushteti. Ka qenë një lajm i rem njësoj siç është sot një lajm i rem, lajmi për kampin e madh të refugjatëve që do mbledhë refugjatët nga e gjithë bota këtu në Shqipëri. Por shndërrimi i sheshit kryesor të Tiranës vërtetoi se hapësira të tilla publike gjenerojnë të ardhura. Programi i rinjes urbane është një program zhvillimi ekonomik dhe social. Dhe mjafton të shohim shifrat për të kuptuar se sa shumë ka ndryshuar dhe se sa shumë mund të ndryshojë akoma më tepër situata ekonomikisht dhe nga pikpamja e frymarrjes sociale. Kryetari i Bashkisë Tirane Erion Velia i tha se po mbyllet një kapitull 10 vjeçar ku mbizotronte pyetja, qytet për njerëzit apo për makinat. Sipas tij, nga një shesh ku në ditë qarkullonin mbi 100.000 makina, tashmë është një hapësirë ku shkelen nga 150.000 qytetar. Krenar për çmimin e marr, Velia i tha se në të ardhmen Tirana do të marrë një tjetër çmim, atë për teatrin më të bukur.
Pas disa vitesh, ne pa dyshim do të marrim një çmim për teatrin më të bukur në Bashkimin Evropian, ku jo vetëm do të jemi antar, por ku do të kemi edhe një stoli ku bëhet art i mirëfillt në kushte dinjitoze dhe në kushte moderne. T'i hapim udhë të paktën një negociate, ku të fillojmë dhe të flasim dhe të gjykojmë se si në pamundësi që shteti ynë modest të paguaj shuma që nuk i përballon dot, ne ashtu si mrekullia që po prodhohet sot e stadiumit kombëtar, ne të kemi një tjetër xhevahir në qytetin e Tiranës që quhet Teatri i Ri Kombëtar dhe jam i bindur që do triumfoj arsyeja mbi nostalgjinë. Por për opozitën i vetmi çmim që mund të marrin dhe meritojnë plotësisht Rama dhe Veliaj është ai paftyrësisë dhe hajtudërisë. Nënkryetari demokratit i Paloka në një postim në Facebook shkruan se vetëm 2 ditë më parë pasi Tirana u përmbyt dhe sheshi u kthye në kënet llumi dhe ambientet e bashkisë u përmbytën, për shkak të sheshit kanë guximin të dalin e të mburen. Vjedhin 25 milion dhe sot thonë se nuk kemi para për teatrin, shkruan Paloka. Marrin fund sorollatit e pronarëve të mjeteve lundruese për të siguruar lejet e lëvizjes në det. Jahtet, skafet dhe anijet e vogla tashmë do të raportojnë vetëm 2 herë kur të lundrojnë në ujërat shqiptare, pa që nevojat marrin vula në çdo port dhe post policie. Vendimi i firmosur nga Drejtoria e Përgjithshme Detare vjen pas protestave të shumta nga Durrësi deri në Sarandë. Pas protestave disa ditore të qytetarëve dhe bizneseve që kanë në zotërim mjete lundruese, Ministria e Infrastrukturës është detyruar të marrë disa masa lehtësuese për mënyrën se si do të lëvizin jahtet apo mjete turistike, vendas edhe të huaja në ujërat e brendshme shqiptare. Drejtoria e Përgjithshme Detare ka nxjerrë një urdhër sipas të cilit të gjitha jahtet turistike do të njoftojnë një herë të vetme portin e parë që prekin dhe të fundit para se të largohen nga territori shqiptar. Lëvizja e mjeteve turistike për një afat një mujor do të njoftohet vetëm me njoftimin e kapitenerisë në portin përkatës, me përjashtim të rasteve kur drejtuesit e mjeteve lundruese kërkojnë shërbime të ndryshme portuale. Ky është një lehtësim që vjen në nxitje të sektorit të turizmit, pasi ecejaket që duhet të kryejë një shtetasi huaj që kërkon të pushojë disa orë apo më shumë se një ditë në territorin shqiptar, ishin thuajse torturuese, duke bërë që turistët të zgjidhnin portet e vendeve fqinj. Paralelisht me lëvizjen e jahteve edhe për anije turistike që shërbejnë për transport pasagjerësh, leja e nisjes do të bëhet një herë në javë nga kapiteneria e portit, ndërsa inspektorët e kalatave do të kryejnë kontrolle të vazhdueshme në këto mjete lundruese para nisjes dhe mbërritjes në port. Sipas urdhrit të dalë, në çdo rast këto anije turistike duhet jenë të pajisura me dokumentacionin e nevojshëm, në të kundërt do të bllokohen. Sa i përket mjeteve lundruese me flamur shqiptar nën 42 metra, që lundrojnë brenda ujrave tonë nga një port në tjetrin, do të trajtohen me ekuipazh si mjete lundrimi portual. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri fajsoi Bashkinë e Kamzës për problemin e pazgjidhur të trajtimit të plehrave. Në një takim me banorët e zonës ai foli edhe për investimet në akset kryesore rrugore që do të lidhin Veriun me Tiranën, pjesë e cilave do të jetë edhe Kamza. Investime në rrugët që lidhin Veriun e vendit me kryeqytetin janë duke u planifikuar nga qeveria. Këtë e ka bërë të ditur Ministri i Infrastrukturës dhe Energjetikës Damian Gjiknuri në turin e llogaridhënies në Kamës. Ju dini që ne do po ndërmarrim investime nda për gjithë pjesën e rrugëve lidhëse për nga Veriu, që do të thotë edhe rruga Thuman Qershor, besoj nga shtatori do të fillojë, do të thotë që do të kemi një lehtësim të trafikut drejt Kamzës, po ta marrim pjesa e Veriut se do të shkojnë drejt autostradës Tiranë-Durrës dhe pjesa që lidhet Fushkëri-Kamës do ketë një lehtësim të trafikut. Përsa i përket problemit disa vjeçar të mbetjeve në Kamës, Gjiknuri tha se shkak për mos zgjidhjen e tij është bërë mungesa e bashkëpunimit nga ana e Bashkisë së Kamzës. Ne i kemi propozuar kryetarit bashkisë, po jo themi, madje kemi vënë dispozicion dhe para, ne po ngrejmë një incinerator në Sharr. Dhe Kamza nuk ka pse trajtohet veç si Tirana. Qeveria shqiptare ka marrë risjet e saj. Ne shpenzojmë disa miliona dollar çdo vit vetëm për trajtimin e mbetjeve në qarkun e Tiranës. Dhe skema on ka qenë edhe mbetjet e Kamzës të shkojnë në Sharr, të përpunohen aty, qeveria do japim shtetin e saj, bashkia do marrë ajo një risk, një kontribut të vogël financiar. Nuk kemi gjetë bashkëpunim. Këtë po ja them. Zgjidhja është aty. Problemi i mbetjeve dhe në Kamës do të zgjidhet siç po zgjidhet në Tiranë. Është e rëndësishme që pushteti vendor tu të jetë bashkëpunues me qeverinë në këtë drejtim.
Në takimin e tij me banorët e Kamzës, gjiknuri ka qenë i shoqëruar nga kryetaria e Partisë Socialiste të Tiranës, Blerina Gjulameti, dhe deputeti Rakip Suli. Policia e Lezhës arrestoi një 40 vjeçar nga Tirana, të cilit i gjeti 6 mina me telekomand. Ato ishin fshehur në një gomë makine dhe sipas policisë ishin destinuar për t'u shitur grupeve kriminale në kryeqytet. Trafiku i minave në Shqipëri vazhdon të jetë aktiv. Rasti më i fundit u godit një ditë më parë në Lezhë. 6 mina me telekomand u kapën në ishull Lezhë, ndërsa agentët arrestuan poseduesin e tyre, 40 vjeçarin nga Tirana, Eduard Sinanaj. Minat ishin fshehur në bagazhin e makinës së 40 vjeçarit, i cili kishte ndaluar për një kafe dhe është arrestuar në momentin që po hipte në automjetin e tij. Edhe pse Sinanaj ka tentuar të largohej, nuk ka arritur të shpëtojë uniformave blu. Mbi 40 vjeçarin rëndon akuza e trafikimit të armëve dhe municioneve, ndërsa mësohet se ka qenë i dënuar më parë për dhënje ndihme për kalim të paligjshëm të kufirit. Kjo është hera e tretë brenda një kohe të shkurtër që në Lezhë kapen mina me telekomand. Nga hetimet, rezulton se ato i ushitën grupeve kriminale, kryesisht në Tiranë dhe Durrës. Shqipëria e mbushur me depozita ujë të lëna shpesh pa u pastruar prej një kohe të gjatë, mjekët japin alarmin, mos neglizhoni, uji ndotur ju rrezikon shëndetin. Për 3 vitet e ardhshme, bonot e privatizimit mund të përdoren për legalizimet, por zyrtarët e Luiznit sqaruan për Vizion Plus se me këto letra me vlerë mund të bëhet vetëm pagesa e trullit dhe jo e ndërtesës pa leje. Nëse mendoni se bonot e privatizimit janë disa letra që prej vitesh s'kan më vlerë, gaboheni. Ato përdoren gjërësisht në legalizimin e zonave informale. Përfaqësues të Agjencisë së Legalizimeve thonë se këto letra me vlerë përdoren vetëm për formalizimin e parcelave, pra të tokave që janë zënë në mënyrë informale, por jo për objektet e ndërtuara. Bonot e privatizimit paguhen në të gjitha rastet kur qytetarët kanë ndërtuar në parcela ndërtimore të cilat nuk janë në pronësi të tyre, pra janë në pronësi shtet ose në pronësi të tretëve. Në këto raste, mbasi kualifikohet objekti, si dhe del vendimi i Këshillit të Ministrave, për llogaritet fatura financiare. Për rastet kur qytetarët kanë ndërtuar në truall në pronësi të tyre, legalizimi, siç e kemi thënë, duhet ta ripërsërisim, është falas. Në çdo rast kur një qytetar fiton statusin për legalizim të pronës, që ka zënë me ndërtim informal, ai paraqitet në bank për të paguar 50% të shumës në bono privatizimi dhe 50% me para në dorë. Qytetarët mund të sigurojnë bonot e privatizimit, qoftë në një nga bankat e nivelit të dytë ose nga poseduesit që i kanë tashmë këtë bono privatizimi. Absolutisht në të gjitha drejtoritë në brenda orarit zyrtar, nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 4:30, në të gjitha sportelet janë në dispozicion punësit e Luiznit që i orientojnë ata në lidhje me të gjitha detyrimet që subjektet kanë. Parlamenti shtyu edhe me 3 vite të tjera fatin e përdorimit të bonove të privatizimit. Në total janë emetuar 57 miliard lek bono në vitet 90, por 51 miliard prej tyre janë shpërndarë publikut. Jo vetëm Tirana, por gjithë Shqipëria është e mbushur me depozita, si e vetmja zgjidhje për mungesën e ujit, por shumë banorë nuk bëjnë pastrimin e tyre periodik. Kjo sipas mjekëve dhe ekspertëve sjell pasoja në shëndet, pasi uji ndotur shkakton infeksione të ndryshme. Nëse e sheh Tiranën nga lart, ato që mbizotërojnë pamjen janë depozitat e ujit, të domosdoshme gjatë gjithë vitit, e pa aq të rrezikshme nëse nuk pastrohen e lihen pas dore. Shumë njerëz kujdesen për to, të tjerë pranojnë se depozitat e tyre nuk janë pastruar për një kohë të gjatë. Ujin e depozitës e përdorin për gjellën, e përdorin për larje. Do një muaj ne e pastrojnë depozitën, se po nuk e pastrove nuk mundesh më të marrësh atë ujë për të larë, se për të pirë e blejmë. Vjeni se kur është pastruar për e fundit depozita juaj? Po bën një vit. Ujin e depozitës e përdorin vetëm për të larë endë. Për 15 vite sa është pastruar fare. Isidor Koti prej disa muajsh është administratori i këtij pallati në kryeqytet. Depozita që u shërben mbi 15 familjeve nuk është pastruar prej vitesh, pasi banorët nuk paguajnë. Ka një kosto sigurisht pastrimit depozitave, i cili duhet mbuluar nga shpenzimet e banorëve, nga fondi rezervë që duhet krijuar. Ne kemi akoma probleme që shpresojmë të zgjidhen së shpejti, sa i përket pjesës së arkëtimeve, pra mbledhjes të ardhurave, jo të gjithë paguajnë për të qenë realist.
Kreu i Drejtorisë së Shëndetit Publik, Dritan Ulqinaku, tregon se nga viti në vit numri i qytetarëve që bëjnë analizat e ujit është rritur. Unë mund të flas me statistika, është për të ardhur mirë që numri i qytetarëve të cilët kërkojnë që të analizojnë cilësinë e ujit të tyre pranë institucionit që unë drejtoj, sa vjen dhe rritet. Shohim që sensibilizimi fal edhe medjave ka arritur të ndikojë dhe të sensibilizojë. Edhe pse uji i depozitave nuk pihet, ai sipas mjekëve mund të bëhet shkak i sëmundjeve të ndryshme. Pim një ujë nga tubacioni dhe ky ujë do të jetë i ndotur pa diskutim që kalvari i problematikave është i pashmangshëm dhe mund të çojë edhe deri në kërcënimin e jetës. Kemi shumë infeksione gjatë periudhës veharit të traktit tretës. Infeksionet nga uji kontaminuar mund të merren edhe nëpërmjet përdorimit të tij për të larë fruta ose perime, si dhe duke bërë dush. Një njeri i cili pretendon që të lajë një frut, që pretendon të lajë enët, që pretendon të lajë fytyrën ose gojën, mundet që të mbarti ose të marri prej këtyre sasirave të ujit që ai përdor, të cilat kanë tashmë këtë depozit ose kanë tashmë këtë lloj ndotje, sigurisht që ai mund të marri këtë lloj mikroorganizmash përgjithsisht bakterial. Bashkia ka menduar që të jap zgjidhje këtij problemi përmes caktimit të administratorëve. Ku ka pallate me administrator, kjo histori ka marrë një lloj drejtimi. Administratori ka për detyrim të pastrojë depozitën 2 herë në vit. Problemi janë pallatet që nuk kanë administratorin akoma, ku ne kemi shkuar mbi 3300 pallate. Kemi afër 300 pallate që akoma nuk e kanë gjetur zgjidhjen të paktën në fazën e parë të punës tonë. Bejku bën thirrje të gjithë administratorëve në detyrë që gjatë muajit qershor dhe korrik të bëjnë pastrimin e depozitave. Tokat shtetërore do të vijojnë të jepen me qera, procesi i bllokuar prej një kohe të gjatë këtë radhë është i shoqëruar me kriteret më të forta për t'i dhënë fund abuzimeve që u vërejtën në kontratat e lidhura 4 vitet e fundit. Pas një bllokimi prej më shumë se 6 muaj, qeveria do të rinisë në muajin korrik dhënien e tokave shtetërore me qera. Abuzimet e bëra ndër vite me këtë proces detyruan qeverinë që të shtrëngojë kriteret për përfituesit, si dhe të risndjeshëm monitorimin e zbatimit të kontratave. Do publikohet një link që do identifikojë të gjitha parcelat që janë të disponueshme nga Ministria për efekt qeradhënie. Është në proces bërje verifikimi paraprak i statusit juridik të gjitha parcelave që janë administruar nga Ministria e Bujqësisë. Gjithashtu kemi vënë disa kritere që garantojnë maksimizimin e investimit mbi tokën bujqësore. Domethënë, pra me këtë nënkuptojmë që përfitues do jenë ato subjekte që investojnë në bujqësi. Nga viti 2014, Ministria e Bujqësisë ka lidhur 49 kontrata me individ apo sipërmarrës, të cilët kanë marrë 3500 hektar tokë bujqësore. Por sipas një auditi të kryer rezultoi se 111 hektar dyshohej të ishin dhënë në mënyrë abuzive familjarëve të Klement Balilit. Ndaj me ndryshimet e kryera, qeveria synon të rrisë më shumë transparencën në këtë proces. Do bëjmë një punë më të mirë edhe në monitorimin e kontratave. Pra subjektet, ashtu siç pra kanë të drejtat e tyre në lidhje një kontrate për përdorimin e tokës, gjithashtu kanë disa obligime. Dhe këto obligime do monitorohen nga struktura posaçme në Ministrinë e Bujqësisë. Për të përfituar tokë shtetërore me qera, aplikuesi duhet paraqes një plan biznesi me qëllim zhvillimin e tokës. Rreth 3500 prej tyre janë dhënë me qera në një periudhë 5 vjeçare dhe ngelen rreth 13.000 hektar të tjerë për t'u dhënë ndaj subjekteve të interesuara për të investuar në bujqësi. Çmimet për tokën me qera vlerësohen në bazë të prodhimtarisë së saj. Ato nisin minimalisht me 6.000 lek deri në 27.000 lek për hektar në vit. Maqedonia ka tashmë një emër të ri dhe është gati të bëjë hapa konkret drejt anëtarësimit në NATO dhe Bashkimin Evropian. Prej 27 vitesh konflikti me Greqinë mbajti peng shumë zhvillime pozitive në vendin fqinj. Zyrtarë dhe ekspertë japin mendimet e tyre, ndërkohë që një material të plot mbi marrëveshjen historike do ta ndiqni menjëherë pas edicionit qendror të lajmeve. Pas plot 27 vitesh konflikt, tashmë Greqia dhe Maqedonia kanë arritur në marrëveshje për emrin e ri të kësaj të fundit, i cili do të jetë Republika e Maqedonisë së Veriut.
Sipas zëvendës kryeministrit të Maqedonisë për çështjet evropiane Bujar Osmani, vendi i tij tashmë përdor emrin e ri. Mund të themi se jeni në kryeqytetin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Sipas tij, faktori shqiptar ka qenë determinues në nënshkrimin e marrëveshjes dhe do të jetë deri në zbatimin e plotë të saj. Kemi luajtur rol kyç në mbylljen e kontestit, do kemi rol kyç edhe në implementimin dhe ruajtjen në jetë të kësaj marrëveshje. Ndërkohë, dhe ambasadori i parë grek në Shkup Aleksandros Malias shprehet se tashmë të gjithë duhet të mësohemi me emrin e ri. Për partinë opozitare në Maqedoni, VMRO-DPMNE, marrëveshja për emrin e ri është tërësisht në favor të Greqisë. Me ta shquetur në marrëveshje, Maqedonia do të humbas të drejtat themelore të njeriut, gjuhën, historinë dhe identitetin kulturor. Kjo marrëveshje është e papranueshme për VMRO-DPMNE-n. Ishte një show personal i zotit Zaev. Nuk është e sigurt që Greqia nuk do të vendos veto për në NATO dhe për në Bashkimin Evropian. Rrugëtimi i Maqedonisë drejt strukturave euroatlantike është një rrugë pa kthim, ku në ditët në vijim pritet të hidhen hapat e parë. Qeveria gjermane letër parlamentit vendosni prohapjes së negociatave me Shqipërinë, dy kushtet për Tiranën zyrtare, drejtësia dhe reforma zgjedhore. Rama dhe Velia i prezantojnë çmimin për sheshin Skënderbej, vepra është fryti një vizioni modern që bëri një hapësirë për qytetarët dhe që shtoi turistët. Firmosën më në fund lehtësira për skafet dhe jahtet në portet shqiptare, pronarët e mjeteve lundruese nuk do të sorollaten më në porte sa herë do të dalin në det. Policia e Lezhës zbulon 6 mina me telekomandë dhe arreston një 40 vjeçar nga Tirana, dyshohet se ishin porositur nga grupet kriminale në kryeqytet. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetet sociale Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu, mirupafshim.